Personat e dënuar për dhunim apo përdhosje të simboleve shtetërore dhe kombëtare nuk duhet të kandidojnë, të zgjidhen apo emërohen në funksione publike. Kjo nismë depozituar në kuvend nga deputeti socialist Petro Koçi parashikon ndalimin e ushtrimit të funksioneve publike për ata persona që i ka cilësuar tradhtarët e kombit. Iniciativa e deputetit Koçi duket se ka një arsye, mos përsëritjen e rasteve si Fredi Beleri, kryetari i zgjedhur i Bashkisë Himar në Burg për shitblerje votash, ndërsa gati 20 vite më parë në 2023-in i dënuar për djegje të flamurit shqiptar. Për Report TV, deputeti Koçi akuzon opozitën për meskinitet që në nismat e saj nuk ka përfshirë një kërkesë të tillë. Është absurd fakti që Partia Demokratike ka propozuar ndalim të përjetshëm zgjedhje apo emërimit të shtetasve që kanë kryer vepra të ndryshme kriminale, por ka harruar të përfshijë tradhtin ndaj dheut, përdhosjen e simboleve shtetërore e kombëtare. Për ta verifikuar këtë gjë, shërben rasti Beleri. Koçi me draftin e ri do të shkojë më tej, jo penalizim vetëm për individ tradhtar, por edhe për partitë politike. Projekt ligji pengon të zgjidhen jo vetëm shtetasit që mund të kenë kryer këtë figurë krimi, por edhe partitë të tipit Agimi Art, si PD dhe LSI të kandidojnë persona të përfshirë në krime kundër Republikës së Shqipërisë. Miratimi i këtyre ndryshimeve në ligj kërkojnë 84 vota në kuvend, çka do të thotë se majoranca dhe opozita duhet të gjejnë konsensusin mes tyre.